Murët dëmbrojtësët e urës së fshajt janë dëmtuar tash e 4 muaj. Asnjë intervenim nuk është bërë për të përmirësuar gjendjen në disa pjesë të urës dhe nuk ka asnjë paralajmërim ose shenjë që mund të ketë rrezik. Kanë kaluar 4 muaj ku murët dëmbrojtëse në urën në fshajt në lumin Dri i Bardhë, disa prej tyre kanë rënë në ujë dhe siç shihet, kalimtarët rrezikojnë kur kalojnë tej po ashtu edhe ata të cilët kalojnë me vetura. E qytetarët e cilët kalojnë në urën e fshajt me makina dhe këmp, ndjehen të rrezikuar nga dëmtimi i mureve mbrojtëse të urës. Kjo është shumë rrezik, sidomos për kjerë, lëmo për edhe me bicikel në kalu. Ore, shumë o prishni, mu me mëro kjerë të krejtë, ma za ma keqë për këtë vënd që qyshelojnë urën. Se cilat janë afatet kohore për sanimin e këtyre problemeve nga Ministria e Infrastrukturës, ende nuk kanë bërë të ditur, por kohë më parë zyrtarë nga kjo Ministri kanë deklaruar të vësyrë se së shpeti pa precizuar kohën.